ne jemi duke pagu qumshin, të eshit qumshin dashën njëti nivel me vendet evropiane. Qmimi qumshit në Kosovë ndësh ashtë ma i lartë se sa në Hollandë dhe në Gjermani për momentin. Mirë po për më rritë, mua nuk pritet më rritë, përshka këse edhe këta qumshturët pe kam problem shqitjen, se populli është pak lekësh, nuk po këta kot me ble. Po ka pas edhe efekt në qmimin e ngritjes së mishit, ka pas një efekt, mund them, bukur të naftë. Ngritja qmimeve e ullë prendtarin e qumshtit, e ullë prendtarin e mishit, edhe e ullë prendtarin e shpestaris. Normalisht që kjo ndikon drejt për drejt në produktet animale, qoftë qumshti, qoftë mishi, qoftë në prodhimet e tyre, qoftë për shembull të pulat vojse për vezë, qoftë të brojlerët, pulat që janë për mish e tjera e tjera. Kjo veç ka e ka dhënë efektin, veç ka fillu rritja e qmimeve të mishit, qumshtit, edhe të ushqime ndryshme, që rezultati rritja e qmimit të importit.